Në vitin 1993, të gjithë donin të vdekur Pablo Escobar. Kartelet rivale, Shtetet e Bashkuara, autoritetet kolumbiane, një grup vigjilent civil është gjekatar, të gjithë. Por kishte një problem të madh. Askush nuk e dinte se ku ishte. Bosi famkeq i drogës kishte arritur disi ta mbante veten të fshehur plotësisht, dhe ai do të qëndronte i tillë derisa të bënte një gabim qesharak që i kushtoi atij jetën. Në këtë video do të përpiqemi të ilustrojmë një pamje të asaj se si dukeshin 24 orët e fundit të jetës së Pablo Escobar, bazuar në dëshmitë e policisë, dëshmitë e familjes dhe përshkrimet në media. Përpara se të fillojmë këtë video, bëjeni subscribe këtij kanali dhe klikoni ikonën e ziles që të njoftoheni për çdo video të re që ne postojmë. Në çatitë e barrios të një pasditeje të nxehtë në Medellin, u shkrep kjo foto ikonike. Por vetëm 24 orë më herët, gjërat ishin shumë ndryshe. 24 orë para vdekjes së tij, mbreti kokainës po festonte ditëlindjen e tij, por jo në mënyrën se si e kishte festuar atë për 16 vitet e mëparshme si boss droge ose 43 vitet e mëparshme të jetës së tij si një person relativisht i lirë. Relativisht i lirë sepse Don Pablo kishte kohë që ishte në arrati. Nga viti 1983 deri në 1991, bosi i drogës luajti një lojë të kujdesshme dhe kryesisht të dhunshme fshehje dhe kërkimi me qeverinë kolumbiane, duke i rezistuar çdo përpjekje për ekstradim në SBA. Escobar vrau mira civil, urdhëroi ekzekutimin e 250 policëve në Medellin, mori jetët e dy politikanëve të rëndësishëm kolumbian, rrëmbeu vajzën e një ish presidenti dhe hodhi në erë një aeroplan civilësh në 1989, pasi dyshonte se një politikan jo-bashkëpunues ndodhej në të. Parimi kryesor i Escobar ka qenë gjithmonë rrushfet ose plumb. Dhe shumë shpejt, shteti kolumbian u detyrua të bënte një pazar me bosin e drogës. Escobar nuk do të ekstradohej nëse ai pranonte të dorëzohej vetë dhe të dënohej me burg në Kolumbi. Megjithatë, ati u lejua të ndërtonte burgun e tij. Kështu mbreti ndërtoi La Catedral, një shtëpi argëtimi si rezidencë që kishte një spa, një fushë sportive, një klub nate, një kazino dhe një kopsh zoologjik, dhe ai kishte shumë vizitor, kryesisht gra, dhe në raste të veçanta mysafir të rëndësishëm si legjenda e futbollit Diego Maradona. Por koha e Escobar në ambientet e La Catedral do të ndërpritej, pasi ai ekzekutoi me gjakftotësi dy nga shokët e tij në ambientet e burgut. Escobar u arratis në kohën e duhur përpara se të ekstradohej në SBA, duke u shndërruar në një të arratisur edhe një herë. Dhe tani, ai ishte në orët e tij të fundit, në ditëlindjen e tij, i vetëm, pa festë dhe pa familje. Me qëra fjala për familjen, disa orë para vdekjes, Escobar u përpoq t'i kontaktonte. Dhe kjo është një pjesë e rëndësishme e historisë, siç do ta zbuloni së shpejti. Në atë kohë thuhet se familja e tij mbahej peng nga qeveria, dhe kjo do të thotë se telefonatat e tyre po monitoroheshin. Por si arritën deri aty? Dhe pse nuk ishin me Escobarin? E po gjithçka kishte të bënte me armiqtë panumër që Escobar kishte krijuar gjatë karrierës së tij të shquar të narkotikës. Nga njëra anë kishte një grup hakmarrës nga qeveria kolumbiane të trajnuar posaçërisht nga Shtetet e Bashkuara për të gjetur dhe kapur mbretin e drogës. Nga ana tjetër, ishin padyshim më të rrezikshmit Los Pepes, një grup vigjilentësh të sponsorizuar nga kartelet rivale, të cilët donin të fshinin Escobar, familjen, bashkëpunëtorët dhe trashëgiminë e tij nga faqja e dheut. Dhe ndërsa bosi i drogës fshihej, këta armiq shkuan tek familja Escobar dhe ata u detyruan të largoheshin nga vendi. Escobar ishte arratisur tashmë nga La Catedral dhe qeveria kolumbiane nuk ishte e gatshme të mbronte familjen e tij nëse ai nuk do të dorëzohej. Kështu që familja Escobar zgjodhi Gjermaninë si azil. Megjithatë, Gjermania i refuzoi ata. Refuzimi i tronditi të gjithë, veçanërisht Escobarin. Bosi i drogës ishte aq i tronditur sa i dërgoi dikë për të hedhur një kaset në një stacion radioje në Medellin, ku ai shortonte vendin europian. Përfundimisht, familja Escobar do ta gjente veten përsëri në duart e qeverisë kolumbiane, e cila tani kishte zgjedhur të përdorte ata si karrem për të nxjerrë bosin e pakapshëm të drogës. Nuk është çudi që Escobar ishte bërë kaq i shqetësuar në ditët e tij të fundit në tokë. Mbi familjen i qëndronte një bombë me sahat. Ata ishin të pasigurt dhe ishte faji Escobar. Kështu, në datën e 2 dhjetorit 1993, Escobar u zgjua për të gjetur një vakt me spageti të gatuar nga tezja e tij që e donte pa kushte. Pas ngrënjes, Escobar mori telefonin dhe telefonoi familjen. Ndërkohë, bloku famkeq i kërkimit me njësi të trajnuar nga SBA kishte rënë në gjurmët e telefonatës dhe kishte filluar punën për të gjetur vendodhjen e saktë të El Padrinos. Bloku i kërkimit ishte themeluar me qëllim për të ndaluar Escobar dhe kryesohej nga koloneli Hugo Martinez. Grupi përbëhej nga 200 kolumbian, të cilët nuk kishin vendas në Medellin.
Megjithatë, ishte një mision vetvrasës për kolonelin Martinez, sepse Pablo praktikisht e zotëronte Medellinin dhe në 15 ditët e para të komandës së tij, Escobar vrau 50 nga 200 burrat e kolonelit dhe pas kësaj Escobaru përpoqta korruptonte atë, por ai nuk pranonte rushfet. Me kalimin e viteve Task Force-a Martinez arriti të izolojë Escobarin, duke çmontuar kartelin e tij të drogës në Medellin dhe duke kryer mbikëqyrje elektronike gjatë gjithë orarit të komunikimeve radiofonike të trafikantëve. Megjithatë, kishte zëra se bloku i kërkimit nuk po vepronte i vetëm në këtë mision të fundit. Thuhej se në gjuhëti ishte përfshirë edhe një grup i quajtur Los Pepes. Dhe në fakt, ata ishin arsyeja që Escobar kërkoi sigurinë e familjes në Gjermani, pasi ata kishin gjuajtur bashkëpunëtorët e bosit të drogës dhe metodat e tyre ishin të pamëshirshme. Los Pepes u sponsorizuan nga karteli Cali, një ish aleati Escobar. Ata ofruan publikisht shpërblime për informacion mbi Pablon dhe filluan të transmetonin kërcënime kundër familjes së bosit të drogës. Ata u përfshin në shkatërrimin e dy shtëpive që i përkisnin atij, Elia Gaviria Escobar, që ishte nëna e Pablos, dhe ata u dërguan bomba shumë prej bashkëpunëtorëve të tij të ngushtë. Në këtë kaos, Los Pepes varën publikisht vrasësit e Escobar, duke zvogëluar mbrojtjen e tij. Martinez mund të kishte qenë fatkeqësia e ekzistencës së Escobarit, por ishin Los Pepes që sollën vdekjen në pragun e tij. Escobar tani ishte një arratisur i fshehur pa pasur se ku të shkonte. Pasuritë e tij u sekuestruan. Familja e tij ishte nën kontrollin e qeverisë me mbikëqyrje 24/7 dhe bloku i kërkimit po punonte për të gjetur vendodhjen e tij përmes telefonatës që i kishte bërë familjes për t'i dhënë fund një herë mirë. Ishin minutat e fundit të kriminalit më me ndikim në botë. Ishte Martinez, djali i kolonelit Hugo Martinez, që e pa Escobarin fillimisht, një hije të vetvetes së tij të mëparshme. Bosi i drogës nuk i ngjante as pak figurës me mustaqe të prera, të cilës të gjithë ishin friksuar ndër vite. Bloku të kërkimit ju desh një kohë shumë e shkurtër për të arritur në lagje, deri në orën 14:57 minuta. Pak minuta pasi Escobar kishte bërë telefonatën. Në fakt Escobar ishte ende në telefon kur kuptoi se ndërtesa ku jetonte tezja e tij ishte e rrethuar. Të gjithë ishin të armatosur rënd. Ata prisnin rezistencë të fortë nga ushtria e kartelit. Megjithatë, ata do të shihnin vetëm truprojen e tij, El Limon, që kishte braktisur shefin, po dilte me vrap nga ndërtesa dhe po ikte në çatitë në përpjekje për të shpëtuar jetën e tij. Ai u vra më një herë. Pastaj bloku i kërkimit hyri në shtëpi dhe hapi derën e përparme me eksploziv. Escobar i përshëndeti ata me të shtonë armësh dhe u nis për në çati, në një përpjekje për të shpëtuar në një rrugë anësore pas rreshtit të shtëpive, por ai nuk e doli kurrë. Ai e gjeti veten të bllokuar në çati, dhe në një përpjekje për të shpëtuar jetën e tij, ai hapi zjarr dhe policia kolumbiane së bashku me bllokun e kërkimit u përgjigjen me zjarr ndaj Escobar dhe ai ra në tokë. Sipas informacioneve zyrtare, një antar i pa identifikuar i bllokut të kërkimit ju ofrua Pablos dhe i dha atij plumbin fatal që e vrau. Vetëm 24 orë më parë, ai po festonte ditëlindjen e tij të 44-t, por tani kishte vdekur. Por po sikur t'ju thosha se është e mundur që Escobar të mos jetë vrar dhe që në fakt ka një version alternativ të historisë, dy vëllezrit e tij, Roberto Escobar dhe Fernando Sanchez Arellano, këmbëngulën se vdekja e tij kishte ardhur si pasojë e vetvrasjes, duke pretenduar se vendodhja e plagës së tij fatale ishte provë mjaftueshme se ai e kishte shkaktuar vetë. Gjatë gjithë viteve që ishte në ndjekje, ai gjithmonë thoshte se nëse me të vërtetë do të gjendej pa rrugdalje, ai do të qëllonte veten përmes veshit. Dëshmia më bindëse është ajo e Sebastian Malkin, djali Escobar. Sebastian ishte ai me të cilin po fliste bosi i drogës në momentet para se të vdiste. Sipas Sebastian, baba i tij e dinte mirë se telefonatat e tyre përgjoheshin dhe monitoroheshin nga CIA dhe autoritetet kolumbiane. Ai gjithashtu thot se baba i tij kishte thënë vazhdimisht në të kaluarën që të shmangte telefonat dhe në ditën kur baba i tij e telefonoi, Sebastian thot se ai e refuzoi telefonatën 7 herë për shkak të rrezikut të dukshëm, por baba i tij këmbëngulli të fliste me të. Një tjetër e dhënë që Sebastian sjell është fakti se baba i tij e kishte mësuar në të kaluarën se si të bënte vetvrasje nëse ata kapeshin ndonjëherë. Ai kishte thënë të birit ta qëllonte veten në veshin e djathtë. Dhe a mund ta merrni me mend se ku ishin plagët me armë zjarri në trupin e Escobar? Në këmbë, në bust dhe në veshin e djathtë. Duket e pamundur që breshëria e plumbave që ra mbi Pablon në një farë mënyrë të gjente rrugën për në veshin e tij. Escobar e kuptonte që rrugët po mbylleshin, dhe kështu do të thosha se është e mundur që ai zgjodhi strategjikisht ditën pas ditëlindjes për të bërë një telefonat që e dinte se do t'i merrte jetën. Është e mundur që mbreti i kokainës Pablo Escobar sakrifikoi jetën për të shpëtuar familjen.